hotel Elixir, rehatoni si në shtëpi. Ju kërkojmë ndjesë, por ne dhomat i kemi shumë të limituara dhe nuk mund t'i mbajmë kështu pending si që dëshironi. E keni parë se që bëhet në për Tirana, po jo? Atëherë po ju themu një detaj tjetër më të rëndësishëm, që dhe halla ime në Astir ka dhënë garzonjerën 600 euro nata për këtë ditë. Kërkojmë ndjesë. Ça bën o motra? Përshëndetje. Ti je mirë, ça bën ti? Ua. Jeni? Ti mund t'ju ndihmoj? Po ma bësh vllajt një dhomë. Po, si e dëshironi? Po me të gjitha apo pa qep? Po dhomë o motra, sa për të ngrysur aty, për të fjetur, për të pulitur sy. Ça dhomë do dua? Më fal se ndoshta u kish kuptuar. Me kisha fjalën dhomë dopio, teke, sweet. Për këtë. Po miro, bënaj dopio ti se si dje dalim sot e kush e dizin a vete ali, komplekse mi ndonjërin e bëmi qift. Në regull. Ashtu. Me apo pa mëngjes? Kapetulla mëngjesi? Po kapetulla fut edhe mëngjesin, o ta ame mëngjesin, o qatë do... Pa tjetër. Atër një dhomë për dy persona. Po? Për një natë kushton 2.999 euro. Po pa mëngjesin? Jo, nuk ndryshon që. Po qa tua o modra, jini mirë jo, qa kjo 2.999 euro, ore? Zotri, ju ndoshta nuk keni informacion, po luhet të ndeshja e Conference League Roma Feyenoord dhe prandaj çmimet janë në këtë, thuaj se e gjithë Tirana është e bllokuar. Po modra, po 2.999 euro nuk e ka në Vlorë, mo muna anës dëtit lefteri, që kur del në mëngjes në balkon, të kërcen levreku nga gjunjë, të bën copë, ti më thua ma 2.999 euro. Pse, për një ndeshje, po pse o pak fusha ka në ande nga Italia, ata këtu të ne gjetën të luajnë top, po këta ore, qa janë këto qënime këshmo? Kërkojnë djesë, po të tila janë kushtet, zotri, nuk kemi të qarëvëjmë, më shtuaj se e gjithë Tirana e blokuar dhe rezervuar. Po lëri këto t'jo modra tani, po gjem në një nga ato dhoma 25 euro mu aty se e di unë, po gjenja, po ka e dhe shpe bëndu një telefon në një gjëmë. Një moment, një moment. Po, doja një dhomë të lutem. Po, për sot. Sot, okej, falim derit. Hë, motra. E gjetëm një zotri. E gjetë, hë, ku është? Ma dje dhe më lirë, 30 euro nata në Gjirokastër. Gjirokastër? Po qaj u me ne talë në qaj në të akshore, po. Iko, motra, se nga mërzit të fare, ju dashi, ja, o të bëdu telefon nata, unë e shkojtë. Shqipni, more, po shëtë mollin zot, më Shqipni. Ka nga truar ndeshe vlajme, ndo se lua Shqipria. Shqipni, moj, të hongë shaloqken, moj, Shqipni. Po shësheni, mora, jo jini mirë. Mirë. Apo, a? Apo, a? Përshëndetje, zotri, mirë se erdhët në hotelin Elixir, rehatoni si në shtëpi. Si mund t'ju ndihmojmë? Apo, a? Apo. Po shëtë mollin zot, sa bukre ki thonë. Faleminderit. Rato, u bashkë si janë shpinë tone. Faleminderit. Po që t'kini kohen, a kini kohen mirë? Mirë. Po duhe me m'kallëzuet që sh O, dhomat, ju kemi me kushte shumë të mira bashkohore, keni dhoma dopio, teke, qift, suit, duplex, si ti dëshironi. Por gjithmonë, po, të limituara. A, po, shatë mollin, zot, po, që ka bani, a, na jep një mëngjesa, që është... Pa tjetër, keni post parkingu të përfshire dhe mëngjesin. A, po, a? A, po, a? Po, shatë mollin, zot, marrë me zi po fres me hongët, mëngjes prej nonave tona shqiptore. Shqipni sa post ka marrë mollin. Atëherë, sa dhoma dëshironi, zotri? Po shëtë mollin zatë, une pa i du dy dhomat dupleksit. A, shkëllqyshëm. Se më gjemë vaj prej Zvicrës edhe për menu me ashtumë do pare në Shqipnin tanë. Shkëllqyshëm. Atëherë, hoteli jonë gjithashtu ofronë edhe ushqime tradicionale? Keni guzhinë moderne, aziatike, po. Po shëtë mollin zatë, për më ka marrë molli shumë e hongër pasull. Doja u gojmë edhe pasull, pa tjetër. Falimnes. Po, desha me të vetë, a ka muzik live? Me kongë shqiptore. Absolutisht që po. Absolutisht që po. Darkave kemi gjithmonë muzik live. Apo, a? Apo. Për shata unë po i duhet të dyja dhomat. Atër, shkëllqyshëm. Dy dhoma nga 3.000 euro nata, 6.000 euro nata. Apo, a? Apo. A 3.000 euro një dhoma? Po. Po pse mëre ku jena këtu e në Manhattan? Që e të thonë mëre? Që është mëre po tonë me mbjetë poret? Jo, jo. Am peqë që jam shqiptari Kosovës. Jo, zotri. E po tonë me ma fujtë për pore. Ju lutem, zotri, ne jemi hotel shumë serios, nuk është absolutisht kjo që pëthoni ju. Thjeshtë luet ndeshja e Conference League Roma Feyenoord dhe gjithë Tirana është e rezervuar tashmë dhe prandajt shmimet janë kështu dhe duhet kuptoni, zotri, që ne jemi hoteli më i lirë, sepse kam dëgjuar që ka arritur të shmimi 12.000 euro nata. A po, po pëse more ndeshja në dhëmë teme po luet a? Jo, zotri, ndeshja nuk luet në dhëmën tuaj, por nëse dini në balkon, mund të shikoni ndeshjen, sidomos goditjet nga këndi, mund të shikoni shumë. Po jo, more, falim nërës shumë, po unës po e du dhomën me balkon hiq. E du pa balkon. Shtu them, zotri, kështu janë. A kështu, a? Po. 3.000 euro. 3.000 euro, nga. Shataj,
Se po shikoj që po grindesh me këtë gotë, një kosovari o shqiptar, vla. Po 3.000 euro, ajo, 3.000 euro, ma la mua që am nga Vlora, vla, nga sheshi flamurit. Ty të la edhe post-parkimi, dhe post-parkimi t'i nga t'i, kore, vla, dhe post-parkimi. A po, a? Qa do me thënë me këta apo ati se s'po? Apo, vla, qa po mlen post-parkimin e po ma ngop 3.000 euro, vla. Sarë si beson, vla, i tënti, o, vla, po të the ma la mua, ore, 3.000 euro. O, zotri, sepse kështu është, nuk është se ju një Kosovës dhe ju rritëm të shmimin. Da, bë një pyetje, vla, se kam janë një orë tu e u shmën da fare. Ta një nesër, kur të të vi unë, sa i gjej këtë dhomën që ishte po 3.000 euro? A, nesër, pasaj kanë shmime tjera, është 25 euro nata. 25 euro, e po lë, po vi nesër, unë sot po shkojnë atëz e mamash. Ta kështë ajo, me 20 euro e kalon si adetja, je pasaj flet gjumë. Ajë mi rupashin, modra. Rupashin, vla, për të një të ka bërë se e Kosovarë, për pasaj mund. Me rezervoj, zotri, falim derit. Stosh, ngom, apo ma bane mu i dhomë për nesër, sa është qmemi? Po, pa tjetër, atëherë, për nesër, një dhomë është për ju 1.000 euro nata. Qka? 1.000 euro nata. Apo, a? Apo, a.